Tashmë ne dim që Zoti Kurti e pranoi marrëveshjen e arritur në Bruxelles, e pranoi edhe aneksin apo planin e zbatimit marrëveshjes së orit, ndërkohë nga ana tjetër ka qenë vazhdimisht Serbia që ka thënë nuk do të zbatoj pra disa pika dhe me logjikën e tyre i bie që do zbatonin vetëm pikën për asociacionin që u intereson atyre dhe asgjë nga pikat e tjera, por ne nuk pam një reagim kaq të fortë faktorit ndërkombëtar. Madje, zëdhënësi i Bashkimit Evropian tha se vetëm e ka mbajtur shënim votën kundër apo lobimin që bëri Serbia në Këshillin e Evropës kundër Kosovës. Unë e shoh pak sa më ndrysh, për shkak se Vučići veç se e ka pasën të paralajmruar që pa asociacionin nuk do të dërmirën hapat më të tjeshëm. Është prit nga Zoti Kurti një draft për asociacionin. Nuk është lëviz kur në drejtim. Pastaj me ato retorikën populiste, prioriteti 6, 7, si duket më shumë funksionante në atë, apo bënte një politikë në që t'ja plësoj dëshirën militantit partijak, se sa që e merte rolin e një udhëheci të shtetit. Kjo pastaj ka pas kosto. Unë mendoj që Kurti, sikur që e kemi përsërit edhe në një emision të kaluar, është dash të bëjë një grup ekspertësh të cilët do ta bënë një draft asociacionit konform kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës. Për shkak se sa herë që po eskalon situata, gjithmonë duket që ne po humbim më shumë, jo vetëm në kohë. Për shkak se tani ekziston rreziku që do të ketë një asociacion madje me kompetenca gati si të autonomisë.